ditë më parë? Si që thatë edhe ju, ishte një sulm agresor, terrorist, i Serbisë, dhe mendoj që Serbia nuk e kanë ndërmend të ndalet me këto sulme, janë disa arsye, më lejo të theksoj të cilat. E para, Serbia ende sheh ëndra për pasuritë minerale e të ujit të veriut Kosovës, pra gjithmonë e ka iluzion që të marë veriun. E dyta, Bashkimi Evropian nuk e ndëshkoi Serbin për sulmin agresor në Banjsk në Kosovë, pra tashma e pa ndëshkuar, sigurisht që kjo ja ka hap derën apo ja ka lënë duar të lira Serbisë që të provokoj ndo një konflikt, pra këtu është qëllimi, mrapavia është provokimi, derisa në të kaluarën unë kam thanë që nuk është mirë të japim shkas Serbisë, që ka qenë të rasti Balkans. Kësaj radhe është sulmi pastër, hegemon, i nxitur sigurisht nga Rusia, duke qenë se tashmë perëndimi me Rusin janë hapur në një luftë për mes rastit të Ukrajinës, dhe Serbia po vazhdojnë për atë ndjek agendën ruset të Putinit. Merë dhe mirë që qeveria jonë u soldë në mënyrë shtetërore e përmbajtur, me njerët nesër më në mori masa emergjente, pra që dëshmoj një pjekuri për dalim nga herët e kaluar, kure, si që dini, na unë dëshkuam Serbia jo. Pra, e vrejta mirë dhe e vlerësoj, dhe duhet jemi vigilent, Armela. Serbia është armik, edhe derisa dialogu i Bruxellit nuk përfundon me normalizet të plot marrëdhënieve, do të ketë tensione, dhe po më vjen keq që Bashkimi Evropian ishte shumë jo efikas në dialog. Le do ndalemi pas pak aty, se ju jeni ndalur te Boreli, po duhet ta prekim pak më vonë atë. Lam të mirën, po ka dhënë edhe Borel, po. Edhe lam të mirën, madje nuk e gjeti forcën që të thoshte që ka dështuar. Sepse Borel shkoi si të papërfunduar dialogun, më shumë tensione se normalizim marrëdhënies, plus Kosovën e bin Po, dhe